Kur keni shumë nishane, ka mundësi që të jeni 10 herë më të rrezikuar nga kanceri i lëkurës. Por në të njëjtën kohë, kjo gjë mund të nënkuptoj edhe se mund të jetoni më gjatë. Shkencëtarët e King's College në Londër kanë studiuar më shumë se 900 çifte binjakësh dhe kanë gjetur se ata që kanë 100 ose më shumë nishane jetojnë një mesatare prej 6 vjetësh më gjatë se ata me 25 ose më pak. Mendohet se kjo ndodh për shkak të telomereve të tyre, që ndodhen në skajet e vargut të ADN-s. Sikurse pjesa plastike në skajet e lidhësve të kukucëve që e mbron atë nga rgjimi dhe vjetërimi. Telomeret shkurtohen me kalimin e kohës dhe gjatësia e tyre është indikacion për të përcaktuar shpejtësinë me të cilën do të preket trupi ynë. Studimi ka zbuluar se njerëzit me më shumë se 100 nishane kanë më shumë telomere. Ata kanë konkluduar se telomeret lejon që qelizat e pigmentuara që formojnë nishane të vazhdojnë të ndahen më gjatë. Pra nëse keni më shumë nishane, do të thotë që keni telomere të gjata. Njerëzit me shumë nishane mund të kenë përfitime nga shkalla e zvogëluar e plakjes, dhe kjo do të thotë që kanë më pak prirje për të zhvilluar sëmundjet që ndërlidhen me moshën. Në aspektin shkencor, nishani është një tumor benign, i provokuar nga melanocitet, qelizat të cilat prodhojnë melaninën, pigmenti përgjegjës për nxirjen. Mund të ketë formë, ngjyrë apo madhësi të ndryshme, nga ngjyrë kafe deri tek i zi. Nishanet shpillohen pas lindjes, gjatë fëmijërisë dhe adoleshencës. Nishani ishte arma e fortë joshës e Marilyn Monroe. Nëse dali në panë në mënyrën më të mirë, nishanet mund të bëhen me të vërtetë joshës. Në vitin 1700, femrat aristokrate aplikonin në fytyrë nishane false. Nishani ishte simboli pasion, kur gjendej në cep të veshit, apo te për tërheqës kur gjendej afër buzëve. Armë joshje nga një ranë, por dhe kërcenin për shëndetin, edhe shumë të ndjeshëm dhe i djelit, i cili rrit rrezikun e një melanome. Nishanet duhet të mbrohen. Evitoni t'i ekspozoni në diell, por më tepër në orët e nxehta. Vini re me kujdes të ndryshimet e mundshme të tyre dhe drejtohuni menjëherë tek dermatologu, të paktën një herë në vit, për të matur dimensionet e tij. Nëse një person ka nishane, ai duhet të kryej konsulta me mjekun specialist, në mënyrë që të evitoj problemet e sëmundjeve të lëkurës. Personat të cilët kanë nishane duhet të vizitohen të paktën një herë në 6 muaj. Është mjeku dermatolog ai që përcakton nishanet e rrezikshme. Këto vizita duhet bërë në mënyrë që të evitohen problemet dhe sëmundjet e lëkurës, pasi ato japin probleme shumë psikologjike tek pacientët që i kanë ato. Një tjetër problem është edhe evitimi i rrezeve ultraviolet, duke filluar këtu që nga ekspozimi në diell deri te kryerja e solareve. Ndërkohë, të dhëna tregojnë se çdo vit në vendin tonë 293 meshkuj preken nga kanceri i lëkurës dhe 147 femra. Nishanet janë gjithnjë aty, dalin gjatë gjithë jetës, kryesisht në shfaqjen gjatë adoleshencës, e më së shumti në shqetësojnë gjatë stinës së verës. Personat me lëkurë më të bardhë janë më të ekspozuar ndaj rrezikut nga paraqitja e melanomave. Po ashtu në grupin e të rrezikuarve janë dhe personat me më shumë se 50 nishane në tru. Ata që kanë nishane të cilët ndryshojnë ngjyrën, ata anëtarët e familjes së të cilëve kanë pasur melanom, ata të cilët rrinë shpesh jashtë dhe pa mbrojtje, dhe ata që shpesh vizitojnë solariumet, apo edhe njerëzit të cilët në fëmijëri ose rini kanë pasur shpesh të djegura në rrezet e diellit. Nëse dëshironi të jeni të sigurt se nishanet tuaja nuk kalojnë nëpër një ndryshim të rrezikshëm, bojeni dermatoskopin, një teknikë diagnostikimit me kamerë, që nuk shkarton lidhje, e cila vizualisht zmadon nishanin edhe deri në 100 herë. Kështu do të fitoni një pasqyrë të cilën mund ta përdorni për të krahasuar dhe përcjell pamjen e nishaneve në periudhën pasuese. Para dermatoskopisë mund të bëni një kontroll të thjeshtë edhe vetë, sipas disa kritereve. Asimetria. A janë nishanet tuaja asimetrike? Shumica e nishaneve në zhvillim janë asimetrike.
E ka nishane tuaja skajet të regullta? Skajet e melanomave në zhvillim shpesh janë të paregullta dhe të dëmbëzuara. Ngjyra, a janë nishane tuaja një ngjyrëshe? Ndryshimi ngjyrës dhe pigmentet jo të njëtrajtshme mund të flasin për një melanom. Diametri. A ka nishane tuaj diametër më të vogël se 6 mm? Melanomat zakonisht kanë diametër më të madh. Ndryshimi. A tregon nishane tuaja ndryshim sipas cilit do kriter të përmendur më lart? Mund të dyshoni për melanom me se cilin ndryshim të nishaneve sipas një ose më shumë kritereve të përmendura në këtë material. Ose në rast të paraqitjes së gjakrrjedhjes, edhe nëse nuk keni pasur lëndim, të injtur, skuqe apo të kruara.